Një prokuror i Lezhës është goditur me grushta dhe shkelma nga një i dënuar për vrasje në burgun e Shënkollit. Mari Glen Përgjini nga fshati Manati i Lezhës ishte dënuar me 7 vite burg vetëm pak ditë më parë për vrasjen e 1 tërë në janar të 2013. Përgjini e shakmar në e prokurorit Ervin Beqiri pasi ky fundit si pas ti kishte kërkuar dënimin me 20 vite burg pa të drejt. Iri u pretendon se nuk ishte ai autori vrasjes. Ngjarja është shënuar 2 ditë më parë në korridorin e burgut, teksa prokurori po shkonte të takonte në qeli dy të burgosur të tjerë. Fytyra e tij është memorizuar nga Përgjini, i cili sapo e ka parë, ka nisur ta shajë dhe ofendoj. Ai nuk është mjaftuar me kaq, por ka mundur të shkëputet nga gardianët dhe ka qelluar në drejtim të prokurorit Beqiri me grushte dhe shkelma. Pas ngjarjes së ndodhur, prokurori Beqiri ka bërë kallëzim penal në organin e akuzës ndaj Përgjinit, si edhe ndaj dy gardianëve që shoqëronin atë me pretendimin se nuk kanë ndërhyrë në kohë për të shmangur incidentin. Lajmi është bërë ditur ditën e sotme nga vetë drejtoria e përgjithshme burgjeve, ku është saktësuar që i dënuari Përgjini menjëherë është futur në dhomën e izolimit të burgut. Gjithashtu, me urdhër të prokurorisë janë arrestuar shefi sigurisë në burgun e Shënkollit, si edhe katër gardianët që kanë qenë në turn ndërsa ka nisur një hetim i ullësishëm në lidhje me ngjarjen. Mari Glen Përgjini akuzohet për vrasjen e Maltin Shtjefnit dhe plagosjen e Ergys Nikës. Ngjarja ndodhur më 10 janar të vitit 2013 në një lokal në superstradën Lezhë-Laç, në afërsi të kryqëzimit të Shënkollit. Pas shpalljes në kërkim nga policia e Lezhës si autori ngjarjes, Përgjini është vendosur 2 javë më pas. Kjo sipas tij për të zbardhur të vërtetën e ngjarjes, pasi ai pretendon se nuk është autori vrasjes. Ndonse e kishte paraqitur prova dhe fakte që nuk e implikonin në vrasjen e Maltin Shtjefnit, duke akuzuar një tjetër person si autor të këtij krimi. Kjo nuk është marrë parasysh nga organi i akuzës, duke dhënë pretendën me 20 vite burg. Pas shumë seancave gjyqësore dhe me shumë tensione brenda në sallë, gjykata e ka dënuar Përgjinin me 7 vite burg për ngjarjen e ndodhur. Ndërkohë, gardianët e arrestuar në Shënkoll janë dërguar në komisariatin e Laçit në pritje të masës së sigurisë.